Një në 10 adoleshentë në Shqipëri janë përdorues të kanabisit. Studimi mbi sjelljet e rrezikshme i realizuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në 44 shtete europiane ka nxjerrë në pas se vendi ynë renditet i 25 disa i takon konsumit të kanabisit tek 15 vjeçarët. Sipas specialistes së Institutit të Shëndetit Publik Genta Qyriako, që ka mbledhur të dhënat për Shqipërinë, 11% e djemve dhe 4% e vajzave kanë eksperimentuar me këtë lëndë të ndaluar. Ky është një vlerësim që është bërë vetëm për moshën 15 vjeç dhe Shqipëria rezulton në vendin e 34 në lidhje me pyetjen e përdorimit ndonjëherë në jetë dhe në vendin e 25 lidhur me përdorimin aktual të kanabisit. 8% e djemve dhe vetëm 2% e vajzave kanë raportuar aktualisht që përdorin kanabis. Për ekspertët, kanabisi nuk është shqetësimi kryesor, por cigaria elektronike, e cila ka një përdorim masiv edhe tek moshat e vogla. Për të frenuar këto sjellje të rrezikshme për adoleshentët, në shkolla do të nisë një fushatë sensibilizimi. Gjithsesi, unë do thoja që toleranca do të jetë zero. Në mbledhjen e fundit, Komiteti për mbrojtjen nga produktet e duhanit vendosi dhe theksoi mjaft rëndësinë e një fushate ndërgjegjësimi që do të fillojë në gjithë Shqipërinë duke prekur të gjithë elementet, inspektimin, pa diskutim, ndërgjegjësimin, ndjekjen e zbatimit të ligjit në mjedise ku është plotësisht ndaluar, sidomos në shkolla. Sa i takon përdorimit të cigares elektronike të dhënat e studimit, faktuan se rreth 50% e adoleshentëve janë përdorues.